kako që shihemi dhe ndjej, si të haroj unë delgadal, si vdes të kun kujtimi ytë, si vdesin flokët dhe gjithka. Ta një kërkoj unë poshe lartë, një vënd ku ty të të lëshoj, një strofa nota një brilant, ku të të lë të pudh të shkoj. Nësë të pranoftë as një varë, as një mermera morkë kristal, mos duhet valë prapë të mbartë, gjusë më të vdekur, gjusë më të gjallë. Nësë gjithë shahon ku të të hedhë, të gjej një fusha një lullnaj, ku butësisht por si polen, gjithkund të të shpërndaj. Po thuaj se të gjithë turistët që vinë në Gjirokastër e njohin shkrimtarin Ismail Kadare dhe kërkojnë që të vizitojnë banesën ku ai ka lindur dhe të mësojnë më shumë për të. Shtëpia Kadare është një nga më të vizituarat në qytetin e Gjirokastrës dhe tërheqin numër të shumë të vizitorësh, si të huaj, ashtu edhe vendas. Ne jemi sot pikërisht në shtëpinë Kadare, ku do t'ju bëjmë edhe një itinerar të vizitës që bëjnë të gjithë vizitorët, të cilët vendosin që ta shikojnë këtë shtëpi që është shumë më tepër se sa thjesht shtëpia e shkrimtarit Ismail Kadare. Bruno, çfarë interesohen vizitorët që vinë në shtëpinë Kadare, çfarë mund të vizitojnë ata në këtë shtëpi? A mjaftohet vizita këtu thjesht me informacionin mbi jetën edhe veprën e shkrimtarit, apo ka shumë më tepër se aq? Si që tha dhe ju, vizitorët e njojnë Ismail Kadaren, kanë lexuar të paktën një vepër të tij. Kemi vizitor vendas dhe të huaj, të cilët duan ta prekin nga afër atë çka ata kanë lexuar në romanet e Kadares, dhe më tepër tek romani Kronik në Gur, që është ai roman që janë kujtimet e fëmijërisë së shkrimtarit që shfaqen në këtë shtëpi. Atëherë bëj një vizitë këtu tek shtëpia Kadare dhe ta shikojmë edhe ne nga afër se si është të jesh në rolin e një vizitori në shtëpinë Kadare. Ajo është hyrja originale e shtëpisë, që ka qenë që prej 1799-s që daton kjo ndërtesë. Por ajo çka është interesante këtu ku jemi është stera e ujit. Është ujë shiu që grumbullohet nga ulluqet e Çatisë dhe është tipike e shtëpive gjirokastrite. Por këtu është e veçantë sepse shkrimtari e ka përshkruar në kujtimet e fëmijërisë së tij në romanin Kronik në Gur. Ai shpesh herë fliste. Është stera origjinale, ajo që ka qenë. Është origjinale. Është gjithë hapësira poshtë, është mbushur me ujë, është funksionale edhe sot. Shpesh herë ne e mbushim me ujë për të krijuar atë idenë dhe emocionin tek vizitorët. Tani vazhdojmë në një tjetër ambient të shtëpisë, në të cilën përshkruhet edhe në romanin Kronik në Gur, e cila është hapsana, që është ndryshe burgu i shtëpisë, që shkrimtari e përshkruan në fëmirin e ti, ai zhvendi që dënonin fëmijët, por në fakt ai ka thënë kur ka ardhur këtu që unë dyshoja gjithmonë sepse ka qenë në vendi ku babai fshehte këto gjërat me vlerë. Interesante këtu është dhe kjo veshje, e cila është marrë nga shkrimtari ditën që ka fituar çmimin Princi Asturias në Spanjë. Si nderim, ditën që ka marrë çmimin, ai ka veshur këtë kostum, i cili është dhënë nga princi i Spanjës në atë kohë, në vitin 2009. Një nga çmimet më të rëndësishme që ka fituar shkrimtari. Kjo sallë përse shfrytëzohet aktualisht? Aktualisht ne këtu zhvillojmë aktivitete të ndryshme, qoftë letrare, kulturore, gjithashtu dhe shfaqim edhe dokumentare të ndryshëm, më tepër mbi jetën e shkrimtarit, ndërsa sot kemi një dokumentar, të cilën e keni zhvilluar ju si televizion, po dhe ti Brikena, para 3 vjetësh në Mosgaboj, është një dokumentar mjaft interesant, që fletë për arkitekturën e Gjirokastrës, më tepër për periudhën italiane, ndërtesat që janë... Po shi pjesë e rëndësishme e arkitekturës e ndërtimit të qytetit. Po kudo që ta shikosh nga sipër, ato çatit e kuqe vërtet bien në sy, ndryshe nga gria e Gjirokastrës. Periudha italiane ka lidhur edhe me veprën e Kadares, ai e ka përmendur shpesh në veprat e tij, sidomos te Kronik në Gur, që është si vepra simbole dhe ajo që njihet më tepër nga vizitorët. Çfarë vepra të tjera njohin vizitorët nga Kadareja? Me që jemi te kjo sallë, ne këtu gjatë çdo dite kemi një dokumentar që flet për veprën Prilli i Thyer, e cila është mjaft e njohur në mbar botën, shumë vizitor, më saktë shumica e tyre e kanë lexuar Prillin e Thyer. Interesante është sepse është bërë film në Brazil dhe në Francë, dhe këtu janë disa sekuenca të këtyre dy filmave, por sigurisht që është dhe filmi i paftuarit që është bërë në Shqipëri dhe vetë nga regjisori Kujtim Çashku. Nga cilat vende janë më së shumti
këta turist apo këta vizitor të huaj që e kanë lexuar dhe e njohin veprën e Kadares, që të kemi një ide domethënë se ku lexohet më së shumti ky si autor. Mund të them sigurisht vendet evropiane janë ato që vepra e tij është përkthyer në më shumë gjuhë. Vendin e parë zën francezët. Francezët, gjermanët, austriakët, duke ditur që në frëngjisht janë përkthyer diku te janë 80 tituj të Ismail Kadares. Por nuk mund të lë pa përmendur dhe vendet e largëta, kanë ardhur arab, të cilët kanë lexuar një libër të Ismail Kadares në gjuhën e tyre. Indian gjithashtu që më ka bërë përshtypje, që unë sot mund të them pa frikë që janë mund të jenë mbi 45 gjuhë, mbi 50 gjuhë që është përkthyer vepra Ismail Kadares. Tani do shkojmë në katin e nëndeshëm të shtëpisë që është Qilari. Tu jemi në qilarin e shtëpisë ose këtu jemi në atmosferë lufte. Po. Atë është interesante sepse Ismail Kadare ka përshkruar në kronikën Gur, është sipas tij ka qenë një vend strehim për 90 veta dhe janë kujtime reale të fëmijërisë së tij. Në jetën e përditshme shërbente si dhomë frigoriferike, por gjatë orës së bombardimeve, gjatë kohës së bombardimeve këtu strehohej jo vetëm familja, por edhe lagja, sepse jo të gjitha shtëpit në atë kohë kishin një vend strehim të tillë. Sa interesante vjen kjo për turistët, a rinë ata që ta përjetojnë këtë lloj atmosferese? Po, sidomos pas instalacionit që u vendos vitin e kaluar, jep goxha emocion turistëve, shumë prej tyre mund të kalojnë diku te 5 ose 10 minuta në këtë ambient, shtrihen këtu dhe përjetojnë atë emocionin, ndoshta edhe atë frikën që kanë përjetuar të parë. E shoqërohet edhe me këto përshkrimet nga kronikën Gur. Janë pikërisht pjesë nga romani kronikën Gur që flasin pikërisht për këtë vend strehim. Dhe këto japin goxha e plotësojnë kuadrin. Po, e vërtetë. Fal investimit të vitit të kaluar, tashmë vizitorët pranë muzeut Kadare do gjenë një muze të digitalizuar. Kjo fal audiove dhe videove që shoqërojnë vizitën e tyre në muze. Jemi këtu para një video të shkurtër, janë imazhe për të imagjinuar atë sipas romanit Kronikë në Gur. Këtu flet për sterën e ujit. Sterës e ai i fliste ai shumë kur ishte fëmi, por ndonjëherë ajo nuk i përgjigjej, ishte nervozuar për shkak të nivelit të lartë të ujit. Dhe kjo është jep një tjetër emocion vizitës në muze. Duke esur në shtëpi, vizitorët dëgjojnë pjesë nga romani Kronikë në Gur. Që mund t'i dëgjojnë nëpërmjet audios. Sa i aparature që është po, edhe me kufje. Po, gjithashtu mund të lexojnë. I frekuentojnë, i pëlqejnë këto, i kërkojnë? Sigurisht, çdo vizitor që vjen. Sa material ka këtu? Ajo është goxha e gjatë në fakt, mund të jetë diku te mbi një orë material, por varet si pas kohës që ata kanë, ka vizitor që rinë shumë. Ata që janë të ngeshëm mund të kanë gjithë kohën e dur që të rinë dhe të dëgjojnë. Edhe është pritur mjaft mirë tek vizitorët, sepse ka pasur vizitorë shqiptarë që kanë ardhur edhe herë të tjera në qytet, kanë parë muzeun. Kjo është vetëm në Shqip. Kjo është vetëm në Shqip për momentin. Po punojmë për gjuhë të tjera, por tani vizitorët e huaj mund të lexojnë edhe në anglisht. Gjitha videot shoqërohen me përkthimin anglisht poshtë, të cilat siç thash janë pjesë të shkëputura nga romani Kronikë në Gur. Ky është kati i dytë i shtëpisë. Po, edhe ky është rikonceptuar. Po. Shkrimtari preferon ta quaj mesorja e shtëpisë, por gjirokastrit e quajnë divani i shtëpisë. Këtu është interesante ky instalacion ku janë imitime librash, janë tituj në gjuhë të ndryshme të botës. Dhe kjo është interesante sepse turistët që vinë mund të gjejnë një titull në gjuhën e tyre dhe kur shkojnë në vendet e tyre e kërkojnë dhe lexojnë një libër të Ismail Kadares. Më thonë janë në ato gjuhë ku ka edhe përkthimin. Sigurisht.
Këtu jemi në dhomën kryesore të shtëpisë, odaja e miqve, por këtu është interesante dritarja aty që është vendi ku shkrimtari ka filluar të shkruaj poezitë e tij të para në moshën 11-12 vjeçare. Dhe këtë fakt interesant ai na e tha vetë kur ka ardhur në vitin 2016 në një konferencë që u bën në këtë dhomë, ulesh ata brenda në dritare dhe në një kason prej druri vendoste këmbët poshtë duke përdorur si tavolinë për të shkruar. Këtu ka nisur rruga e madhe Ismail Kadares. Bruno, ky vit ka qenë një vit me boom turistik dhe me një numër shumë të madh turistësh. Por sa prej tyre e kanë vizituar shtëpinë Kadare, nëse flasim me një shifër të përgjithshme, duke patur parasysh dhe numrin total të turistëve që kanë vizituar Gjirokastër? Muzeu Kadare, vitin që kaloi, ka pasur numrin më të madh të vizitorëve, që nga 2016 që është hapur, mund të them që kanë qenë diku tek 8.000-9.000 vizitorë, që është një numër i kënaqshëm për Muzeun Kadare, ku mund të theksojmë që shumica e tyre që vinë e njohin shkrimtarin, janë të interesuar për të, janë të interesuar ku ka lindur Ismail Kadare, dhe këtu gjejnë atë informacion që ata kanë pritur, domethënë. Krahasuar me vitet e kaluara, si ka qenë kjo shifër? Mund të them më shumë se dy fish nga vitet e ka. Nga viti 2019 që referohemi sepse muzeu në 2021-shin u mbyll për të u bë digitalizimi ti dhe viti që ne krahasojmë është 2019. Kjo mënyrë servirjeje duke ndërthurur teknologjinë digjitale me të kaluarën, me detajet arkitekturore që i ka kjo shtëpi, e ka përmirësuar prezantimin e shtëpisë Kadare tek turistët, si ka ardhur kjo? Sigurisht, siç u thash më parë, është pritur mjaft mirë, qoftë digitalizimi i muzeut, qoftë informacionet e shtuara që janë në muze, sigurisht që kanë nga ata vizitorë që duan të shohin një shtëpi gjirokastrite. Mm-hmm. Okej, okay, shtëpia është e rinovuar sepse është djegur në 99-ën, por imitimi i tradicionales këtu jep goxha interes tek vizitorët dhe është pritur sigurisht mjaft mirë dhe duke qenë se numrat e vizitorëve po rriten dhe jo rrjedhimisht sepse është rritur turizmi në qytet dhe kanë interes për shkrimtarin, prandaj vinë dhe e shohin Muzeun Kadare. Dhe tregon se ajo që ju serviret është shumë optimale. Po, është pritur mjaft mirë dhe ne mundohemi që çdo vizitor që vjen t'i përgjigjemi dhe për çdo pyetje që ata kanë dhe të marrin çdo informacion që duan. Do të vijoj që të pasurohet ky informacion nga viti në vit, çfarë ndryshimesh presim që t'u sjellim turistëve dhe vizitorëve? Që nga dita e parë që muzeu është hapur, kemi qenë gjithmonë në kërkim të informacioneve, në kërkim të sendeve personale të Ismail Kadares, por dhe të familjes së tij, të cilat pa nga pak i kemi plotësuar. Sigurisht që edhe tani po presim disa dorëshkrime të origjinale të shkrimtarit dhe shumë shpejt besoj ato do jenë në muze. Ky është edhe libri i përshtypjeve që është vendosur këtu dhe me sa shikojmë ka goxha faqe të mbushura. Sa kohë ka ky libër që është vendosur? Libri është vendosur në shtator të vitit të kaluar që u rihap muzeu dhe shumica e vizitorëve lën përshtypjet e tyre në këtë libër, qoftë edhe një kujtim, të cilin mund ta gjejnë prapë nëse vinë për herë të dytë. Por interesant ky libër është sepse në mes të tij ka informacione mbi jetën e Ismail Kadares, etapa të ndryshme të jetës, që nga dita që ai ka lindur. Pra nuk është thjesht një libër shënimesh, po është një libër informues. Janë që nga dita që ka lindur botimet të librave më të rëndësishëm të shkrimtarit, dhe shtëpia ka tre libra të tillë, që fillojnë prej 1936 dhe deri 2019 është një nga çmimet e fundit që ka fituar Ismail Kadare. Pra, me sa shikoj këtu janë të ndërthurura. Pra, kemi përshtypjet e vizitorëve, kemi informacione, përshtypje, informacion. Është bërë ndonjëherë një përpjekje për të numëruar se sa firma janë hedhur në këtë libër? Jo, janë shumë. Janë shumë dhe edhe me sa shikoj ka dhe në gjuhë të ndryshme. Ka në gjuhë të ndryshme, italisht, anglisht, frëngjisht, është shumë gjë e mirë, shumë emocionuese të lexosh kaq shumë përshtypje pozitive për Kadare. Këto
pikturat në amur, tepër interesante, çfarë janë këto? Kjo është një tjetër kujtim që mund të lënë vizitorët tashmë në muzeun Kadare, gjithmonë duke u bazuar tek vepra e shkrimtarit. Këtu janë disa shkrimet të marra nga libra dhe Ismail Kadares më tepër nga romani Kronik në Gur dhe sipas tyre ata imagjinojnë karakteret. Dhe bëjmë një vizatim që të cilin e vëmë. Pra janë vizatime të bëra nga turistët bazuar mbi detaje dhe pesazhe nga vepra e Kadares. Nga vepra e Kadares. Të cilat ata i lexojnë këtu, për shkakun këtu është ndërim. Ose dhe mund të nga ato që mund të kenë lexuar. Ose dhe mund të, po, e vërtet, po. Pra ju japi mundësinë turistëve që të bëhen edhe artistë dhe shprehin ndjesitë edhe nëpërmjet pikturës përveç se të marrin informacion. Një ide tjetër inovative që u bë me digitalizimin dhe me muzealizimin e shtëpisë së Kadares. Shumë interesante. Një nga kujtimet ose impresionet që un kam marr nga vizitorët ka qenë verës që kaloi një vizitor gjerman, lexues mjaft i mirë Ismail Kadares, si shumë vizitorë të tjerë që kanë me vete libra të shkrimtarit, ai kishte me vete librin General Justice të vdekur dhe kishte një kërkesë të veçantë, kishte lënë diku tek 40-50 faqe pa lexuar dhe më kërkoi që atë libër ta mbaronte pikërisht në shtëpinë ku ka lindur Ismail Kadare, që të merrte atë emocion. Dhe ishte ky kënd ku ne jemi që ai zgjodhi për të mbaruar leximin e romanit. Ishte e qëllimt, domethënë ai kishte lënë me dëshirë, me qëllim, ai ka ardhur për të vizituar shtëpinë me këtë synim. Po, sepse më tha që në çdo vend që shkoi, në çdo vend ku ka lindur një shkrimtar ose që ka një muze, unë e bëj këtë gjë kudo që veten. Vizitosh shtëpinë Kadare është shumë më tepër se të marrësh një informacion thjesht mbi jetën apo mbi veprën e shkrimtarit. Ndërthurja e teknologjisë me arkitekturën gjirokastrite është ajo që i nxit vizitorët dhe turistët për ta vizituar akoma edhe më shumë këtë banesë, e cila gjithnjë më tepër po bëhet e kërkuar nga vizitorët.